këto, edhe dhe shta bashkë mjë pytë, apë e dini se cili prej këtëre treve është alipodrimja. Erza nuk e diti, i zeti sigurisht e den, edhe ju shumica për juve që e këshyri në emisionin, se besoj që trit ma pak e këshyri në emisionin më njësit, si do mos kur s'kan shkoll, se nuk qohen për gjumit. Ky, që t'ja fillojmë prej të tretit, prej fundit, prej fundit, ky i tretit, dhe më thonë këtu, është Recep Çusja, dhe më thonë është vlau i, është akademik, vlaj i Isa Qusës... Isa është i Tina, Majeri është Isa. Isa është i Tina. A, një të, okej, Majeri u këka. Vlaj, të pëthor, Isa Qusës është vlaj i Recep Çusës, si këti tretit, të këka qenë akademik, edhe studius, shkrimtar, edhe, zdia përsheni që i përngjon një aktori që jesheni gjithmonë në televizion, sidomos në serialin Bashkallajk, i përngjon Antonit, do më thonë... Donat Qosjes, do më thonë se është agja i Donat Qosjes. Vrejën gjashmërit tash? Gjashmërit, si do mësë në Bashkallaj, kur është Donati me Syza, serialin tonë, e sheni që jënë shumë këgja në gjajshëm në duke. Dhe që tash të këshyri në vërtet, a mundëm e mujë me gjithë edhe një foto të Donatit me Syza, edhe apo duke të njajshme me agjen e vetë. E gjithë aves t'ja dërgoj edhe regjis. Vrejen gjashmërit. Apo vrejen gjashmërit. Që me Syza t'ash vrejen edhe ma shumë, se ja dërgova regjis një foto me Syza, e me Syza më duke të ma shumë, edhe pse këtu Donati ko ka me mjekër të bardhë, në një foto që... Po jo me të bardhë ko ka dhe këtu, edhe në serial, kështë që mirë. Donat Qosja pra është djali i Isa Qosës, regjisorit, ja pra, qëta për vrejet ma shumë stash? Jo. Jo, a? Jo. Oke, ani mirë. Ma shumë qatë fatë tjetër, do ka gjashë mëritë. Ani mirë, në qatë tjetër ma shumë. E, Recep Qosja ishte kuj treti, dhe më thonë, edhe i dyti është, i zeta, pëtën cilë është i dyti? Ramiz Kelmendi. Ramiz Kelmendi ka qenë kryetar i Kosovës, i atëherë, do më thonë, i kuvendit, i komitetit, ashtu diçka, ka qenë politikan. Po, jo nuk e di që ka qenë politikan. Politikan njoftë, në vështë nëse kam edhe unë e gabim, po edhe kjo shkrimtar. Nuk besoj që ka qenë kjo shkrimtar, po, nuk besoj që ka pos pozita u dhe që shtëm në institucionet të Kosovës. Krajinës atërt, krajinës. Krajinës ka pos pozita u dhe që për tash më duhet më gjithë edhe asë që... Në të qonë asërë, po se përshëm naj kryetar kuvendi, ati shka nuk e besoj që ka qenë. Oke. Ese kryetar qeverie, kryetar ekzekutive që qujtë, nuk e besoj që ka qenë. Oke, e gjemë Wikipedia, ndoshta unë e këmë kapim, po mendoj që e këmë kapim, se i zeti du të mi ditë të punë ma mirë, si të mos të ashtë që merët dhe doshtë dhe pjese... Po ka merë, ka qenë në roli shumë, në të rëjnë ka posë pajtim gjoqë, me Anton Qetën, ka qenë shumë jenë nga shumë, profesor Ramiz. Edhe këtë dërtet është gjyshi një këngëtarit njoftën të na, gjyshi i Lafazonit edhe Gensaliut, dhe më thonë, Lafazoni që fitoj këto kongën, festivalin e kongës, e në një është Alipodrimja. Jo, në faktë është edhe i Adratikot, është ogja i Adratikot i vjenë. A po? Po. Okej. Kelmendit. Që atë lidhe se pas këm ditë, e këm ditë ma shumë kënej ka Gensaliu. Po, që nëj ka këngëtarë, që nëjta ka Adratikot, po... Alipodrimja është në një, dhe pëthonë, masi sot qenë ka ditë linja ti, dhe është me përmendime, mu për veti, kur të më lezu ma shumë poezi, s'ka pas poet që më ka përshu ma shumë se Alipodrimjes. Më ka dhëmë mësim, jep kimin, shkot mjekësis ka dhëmë. Bashkëshortja e Alipodrimjes? Po, fitore podrimja. Dhe është halem e sa kam informatat para një dy vite, këmë pop, nuk të është endë është gjallë. A, okej. Êshtë shumë profesorishe e respektume. Informata shtesë, se që Erza, e s'pëna informatën, s'pëna nëndimën me këto informatën për gjeneratët e... Ojmë më të informu për veprën, po ju për pomjën, edhe ju për pozitat, edhe për veprimtarin. Po. Sidomos që ka... Lumin e përmendëm, dhe më thonë një vepër shumë... e rëndësishme në poezinë kosovare, edhe
e përmendëm aty të një u lidhë tema dhe me kancerin edhe për shkak se djali Ali Pëdrimës, do më thonë, ka vdek për kancerit edhe atia ka kushtu librin më të rëndësishëm të ti edhe më të njoftën të ti. Edhe këtu e kemi tash izetin që gjdo vit bën shumë për mu vedisu sa ma shumë njerës për kancerin, për smundit e ndryshme, pasi që është drejtor në... edhe pse këto e kibohë dhe para se me qenë pozita politike, të më thënë kibohë dhe e di që prej vitit, kur ka qenë diku 22 vjetë, para 22 vjetëve, ashtë të diçka e ki pas qilë, a 22 vjetëve, në infektiv e keni pasil testin e AIDS-it për HIV. Në fakt, dëmonë me qenë... Kure keni sjenë? 2001 e di që e keni pasë? Dëmonë, 2002 keni bërë trajnimin edhe në 2003 është hopë, që ka qenë një për qendrave të pora në rajon, para që në vitet 2000 ka ndryshua kjo qasë nda HIV-it, ka fillu dëmë me mendu se është bërë testet që e më bërë për pora, por në shumë vende, si të mos të kategori që qënë asë grupet me sidat rëzikshme, në për plëtë vende në shku e kam bërë testin, jenë bind, po së shku mi morë rezultatin, se që kallon rezultatin me nërë, ka unë hajde nesër, a nesër së shku mi morë heqë rezultatin, dhe shpesh ka ndodhë pasaj në vende me metë në sirtarë rezultati, edhe pasaj është bërë një koncept që me bërë një mekanizm që kur dvjeti kush me bërë testin, mësë me dalë pa rezultat. Kërë bindë, edhe kanë jenë bëhë të këshillë mëret, ku ti ke bizidu me njeri, për shumë, ti se është bëhë anonim, asë ke morë emën, bjemën, veç ke furë, që shtu dëmonë njërë anonimi, ajo ordë ka të regu, pse po dyshën. Ato në qëse, në qasoj bisedi, jo këni vrej që dyshimet jenë të bazume, dhe e ko arsye me botestin, i këni propozu me botestin, testi është bon, ka qenë testet shpejta, skrinin testet, që edhe sot bon, po atër ka qenë shumë, që edhe, realisht dhe bon, një rjubë mas një 5 minuta ka morë rezultatin. Ne dhe i tashtë në Kosovë, i këni bon, mi 5.000 testet që ashtu, dhe bon, që ka po. E asë ka qenë 2001 në asë? Jo, 2003 ka fillu, dhe bon, më bon. Po, a testi ka fillu, Eliza testi, testet tjera, më bon, po testi me qëllim e testim vullnetar, dhe mon është bon, dhe mon 2003, dhe ka qenë i pare dhe para vendeve të rajoni. Nëse unë e di që në fund të 2001-ës, të më thonë pa ta bu për herë të parë, po më duke të pa ta bu testin, edhe e kom bu 2 herë, dhe më thonë, në total. Që pak njerës dhe mon e bojnë, faktikisht testin, se njerësit kanë qështu panika, dhe mon edhe për aqyë se testide arën ka stigmë. Njerëzit mendojnë që si të sheku më di që ka boti, logika që ajo është, në kemë posë për të pacienta me si të fatë këtështë, që mas pori fmiko, se borë të pejnonet, ku është stigma aty, qëka ka ditaj, qëka sitaj e mënyrë që ka borë, se menjerë, mendojnë të mënyrë e borë. Po mas pori jo konë stigma që o mëndu që për shamu veç gejave ju bjenë veç rrugët seksuale, veç të rrugët seksuale. Për me posë sitën, me njerë, legjika ka qenë të dodosh me posë shumë partnera, me posë gjithë shka. Edhe me qenë gej. Tëni ma vunë o po që edhe heteroseksualve, dhe më thoni, bjenë sida. Ma vunë o po që i bjenë edhe për mes gjulponës, jo veç për mes rrugët seksuale. Gjoku bërë është rrugë ma shumë që për hopët se mes mardën seksuale. Ma letë hopët shumë edhe këto fushatat të mënë publike kanë shumë rëndësi për arsysë se realisht ndryshimi i opinionit publiko shumë a i fështirë. Kërë të vjetë një pacient infektiv, shumëll, e gjoni diagnozë dhe t'i jep terapinën për një ovës e dy e ki rezultatet. Nësa këto ndryshimit publike duhet me kalu një kuhe gjashtë me fillu me ndryshu njerëzit, së është mos, edhe për këtë arsye ne, sa jem drejtor në Prishtina, kemi kushtu shumë rëndësi këtu në programe parandaluse, për arsye se dhe aty, dhe fakti ishtë aty bazohet mjekësia primore, që me i rritë, me i forcu, që qëllimi është përmes të një programe, na mësë me elon pacientin, qytetarë më bo pacient. Që shfolim përgjithsi, përshëndetësi, që stili jetës është sa një kryesor përshëndetin personal, ushqimi, dhe në përgjithsi stili jetës, po të shyrit së të mës, ma mirë, minajt gati ma herë, se sa... Të shyrit e aktiviteti fizikë, sot, e aktiviteti fizikë, shumë, edhe ecja, dëmën ato, dhe dëmën, realisht ne, po fillojmë, pojmë, dëmën, edhe si njerës, pojmë në kushtet tjera tjetesis. Si vjetë shamë dhe këna pasë, që 2-3 vjetë e fundës i të mos problematike që është tjene e ngrës globale. Fatë këtë që është da më nuk keme hymë, që pas gjitha informatat që kanë ekspertat, nuk keme hymë në një periull shpejt kohurë në cilën kemi pasë dhimi që ka pasë për para. Po vazhdojmë të mandimi më shkurtu, vera më zotë, edhe nasi shëndësi, do të mi ju përshtatu një kushtë, në esë vjetë, gjatë 2 mujet verë, shumit se të kosë një kepe emergjente dhe këna lënë qytetë.
Që ka pas shumë anketa gjyqtare se kanë tek fundi edhe obligime njerëz, mund të ndihen me nejt 2 muaj verë ose 3, me nejt vetëm rena, dalë do të kanë çuaj ka nevojë atë të kequ ekipin domon. Për kemi pas në pishin gërmi kemi çuaj ekip. Kudo që ka pas si vjet, kemi filluar domon me rrit aktivitetet e ekipe urgjente jashtë jo në institucion po jashtë institucionit. Dhe kështu që po kthehemi te kanceri i gjinit, domon realisht vazhdon të jeni pe problematika shumë të mëdha. Të gjithkun but, sot konsiderohet që çdo teta femër domon preket pikë kancerin but. Edhe po vazhdon të rritet numri të prekurëve edhe në Kosovë, por e mira në këtë keqë, këtë problematikë që është që është rrit dikun 40% mbytyshmëria pikë kancerit të qirit. Dhe mbytyshmëria është rrit tu ju falenderu zbulimit të hershëm kancerit të qirit. Dhe arma që të vën 40% personave që Jo, në që ose për shemë 20% për atë 10 vjet e kanë bjetu së mundjen, sot 60% e mbjetuin. 60%? Shemë, pimarë, 40% është rritë mbytyshmëria, ose që ose ka qenë 80%, për 40%, po, dhe manë, është rritë së mundja 15%, po, lufta që bojnë punëtur qëndesore, kanë diku që mbytyshmëria më rritë shumë a shumë se që është rritë së mundja, dhe kjo është tonë pozitive, që ne armë që kemë dur, fatikisht, që ne du me përdur, dhe kjo arsio pëse përbojnë për shumë në tashtë e poshë, gjatë gushtit shumë, vite kaluar në të tërë, ne kemi pasë dikun 887 mamografi për një muaj. Tashtë gusht, dëmanë, nuk shkojnë asë një qitë. Pse nuk ka fushota, nuk diskutuat shumë, dhe njerëzit jeta shumë dinamike, mirën me probleme tjera, se bjenë me endë, dëmanë, dhe kur filloj me bisedu shumë, dëmë vërtu që është njësukur në emision të juven, dëmanë, i shtrujmë tema, dëmanë, atër njerëzit fillojnë me këshurë se cili vetën, me gjithë që aty dhe hajtë e bëjnë i kushtën në rëndësi, e ndonjë një kohë dhe shkon e bënd testë. Për sa ku pja humë një personi mamografia? Të namë Prishtinë? Po dhe? Asë minutë. Jo, 20 minuta, a fatë kërë 20 minuta është. 20 minuta, dhe përmë vështu të në shumë të veni. Dhe shta me onë se nuk humë kësë, nuk prejtë në renë, nuk kemë renë. Jo, sa ko ja humë qatë ditës përshamu në shku, deri... Të ne përshamu ne kemi një telefon, dhe mund që telefonat a mund në bojnë terminin, mund shkonë, nuk ka nevoj me prit në rene, kryin mamografin, edhe arsye pëse du më lemru në telefon, është përshak se është periuda e kohur kërë bëhat. Nuk me bëhat gjatë ciklit mensural, du të këta radiolog të din, gjatë periudës dhe ju du me thirë, me tregu, me pizu me mjekun, edhe të tregon qëre, hajde mas një ave, shkojnë edhe bënë mamografinë. Qështja është që jo koha e zxatjes, kryjes, kontrolës, po është ma te për frika e zbulimi diçkaje që sigurisht, edhe ajo është, edhe ajo, por na përgjithëta në fushatë edhe vitin e kaluar, edhe si vjet e kemi njët, e angazhojmë shumë këto persona që janë kaluar së mundjen. Edhe ajo është një motiv shtesë për ata që kur i thu dikujt që shko bën ato që po thonë ju, është panika të ka dalë se pas ka njerëz që kanë kaluar së mundjen. Edhe nëse shkoi herët, gjosa do të thonë me kaluar, nëse zbuloi herët gjosa me kaluar së mundjen bile edhe pa terapi fore, është shumë ndoja. Për këtë arsye ne po luftojmë domthonjë që realisht njerëzit më vëdisu, edhe për këtë arsye ne po përfshin një gomë të institucioneve, të mekanizmave që mos më lutë rurin këtu vetëm mjeku, po njëtë në gjokë nga bodhe edhe si vjetë jemë të keme e bodhe, që edhe sportistat, edhe trafik urban, edhe përshemë me ujë rrugëve kemë një marveshë, do të ketë 1 milion shishe në treg, gjatë shtatorit, 1 milion me reklamën për me bo mamografin, edhe me ngjyrë pink, që të bëhanë zë qëtëtori cili e merë, ka me vrejtë pëse marë kjo pink që farë në gjyre të ko kjo a. Dë bëhan, me qka do që e lidhaj, dë bëhan, vetë fokët që a i bisedo për që ato pyth qka është, pëse pas ka ndryshu ujë rrugëve, te e shtim e diskutu për këtë tim. Kërë të pëmbe thot, ja është diçka ka të bëj me kancerin, ja me të vënishën. Po. Së dhe na e këna pëmbe, logën. Pink. Kërë që, dë bëhan... E qka pëthot, që që keni bo ma isën për këtë vetë, qa pëthot ma isën? Me gjdo hapë? Me gjdo hapë, dë bëhan... E supërtoj njëri tjetërin. E përkrojmë tjetërin. Okej, njëri tjetërin. Qëllime që dë bëhan gjdo sen që bëhan për këtë fushot, ata që jetësin, ata që vrapujnë, që nuk do të thotë për shumë ti që do të detyrimisht me konë mjekë, shumë në ata është të kemë që një PPK-zë shumë madhë është Federata Basketit. Ata është e kanë finalën e kupës me 7-11 dhe njërën për lujve, se ka interesim këgja shumë finale, kanë me bojtë këtu. Ta që i torë dëman, aji të jetës, të lujtë basket, ka me kontribu dëman në kauzë. E, sa i përket mamografisë, përmende që një muj, ndo muj kërë ka pas fushata, jënë konë dhejnë 800 muj, ndo muj jënë 100 muj, kështu, pi bjenë pravësisht që dikurët 2000 vetë bojë, që shtu diqka? Do banë vitë e kaluar, ne kemë pas 3200. Apo? Okej, të më mirë. Që ka qenë dikur një 60% ma shumë se një vitë për para. Okej, super. Që ka një ku fushata. Të thëmë pas ka një ku fushata. Edhe këtë vitë, 6 mujtë e por të vitit, ka qenë
një 70%, 65-70%, ma shumë se 6 mujtë e vitit kaluar. Okay. Mm-hmm. Që qëllimi është që me bon disa vite fushot, po. Që mësë më bote i mua, o bote 800, o bote me a, mund djajnë. A i kanë qëto kapacitet edhe komunat tjera, qytetet tjera? Në përshëmë në këmë, ta është do mënë, aje që ka është e mishën, Lipjani ka bon, javë në kalumë një mamografi që është e këshin donacion, javë ka prodikur donacion, o Bilici nuk ka, Fushkosova nuk ka, pa, o Dojeva nuk ka, ata në Prishtinë ata në e këna bo, do mënë përshëmë që pa porë mja bo këtyne komunove. Mm-hmm. Faktikisht se mësë me leon asë një grua, cilë i shkën menja me bon mamografi, në fakt, Me qenë korekt për përmenim grotë, po dhëtë me përmenim se dhe moshkë dhëtë me bërë, se egzistojnë edhe mundësia ata dhe të shumë e vogël. Të moshkë të quëtë babografia, po. Mamografi, por... Asë kjo mamografi. Po, dhe manë, por egzistojnë mundësia, me rolë, por mundësia egzistojnë, për shumëllë se tash me tregu ka njerë dhe manë rasin, vide kaluar në një emision kërë e bisedum, po. Se realisht nuk është fushë e imja, dhe manë edhe, po përmenim që kodën kësu. Mm-hmm. Edhe mas dite, mas si përshkojnë në shpe, po më shumë një kolegë, një djorë që këmë posë glos, në shkotë fillore, tha i zetë jam me kancer gjinit. Po. Tha da muja, a muj me apliku për subvencione, se në komunë jepëm po. 250 euro subvencione për gjithë ata që kanë kancer gjinit, edhe kancerit tira, në fakt, edhe kancerit tira, me qëllim që me mundu pak me jaletsu dhe po. Pse realisht po. Shpenzime që kanë këta njerës, dhe më njënë shumë të mdoja, edhe por qëllimi lufta, po thamë edhe njëre arma kryesore që sot bota ka ndaj kësaj smundje është me parandalu sa më shumë. Mm-hmm. Edhe ne për sa po investojmë më shumë gjithto mm-hmm. që njerëzit me zbulu herët e tu zbulu herët pastaj arrim që me mm-hmm. kalu smundjen pa probleme shëndetësore. Kjo që fushata na po mendojmë me fillu javën e ardhshme, mm-hmm. me 6-7 orë me fillu mm-hmm. dhe me 6-8 orë kemi pastaj vrapimin që mohat. Oh. Fatikisht është një vrapim që Race for the Cure që ka filluar para disa viteve në Bashkuarët e Amerikës. Është muaj tetor, muaj vendisimit për kancerin. Jo, ne po fillojmë tash kemi lu gradualisht me bo ma heret, okay. që mos me bo veshteturin, okay. se fatke që është gratë po së mund edhe një anarë dhe shkurt, edhe dhe bënë edhe tinë që se bënë ma gjatë, po fillon me hup, ajo vëmendje njerëzve, dhe më që se bo të turin, një anarë në konë... Do të më gjetë një mes, se më bo të në vitin 12 mujë, njështë adën mësohën me qëta, Do të më gjithë një mes, do më thonë, mos me qenë asë të në vitin, po asë në shta vështë një mujë shkurt. Jo, do më me zotë që të kohë që qëllimi është me ngritë vedinë të qytetarët. Po thonë, qëllimi unë, si drejtëri është në mas një 5 viteve, mas me full më përshia, më në qërë bënë në 800 Prishtin. Që ke 800 që me qenë rutinë. Që të bënë, ato që duhet me e bo, Na fatë këtë qështë kemë sistem të informimin shëndetësor, databazë pacientët, qytetarëve, se të ishtë doshë me aqunë një mesaj zë qytetarët që li bënë bëjtë 20 vjetë. Në të lutëm, bënë mamografi. Që në përshamu dhe ndëse këmë bo, okej, për testet që duhet me bo në bëjtë 40 vjetë, se këmë bo testet në prostatës se këmë bo fare, pëse i këmë 46, po kolonoskopi këmë bo, pëse këmë pas pak problem të një s'ka dalë kur gjo, jo në do testet tjera që gjithmonë duhet me bo... Gastroskopin duhet me fillu me bo. Qysh? Gastroskopin. Po, gastroskopin. Po, duhet me bo, pra që se... Për shumë, njerëzit që kanë ma shumë të kanceret sistemit tretjes, në buhet janë japonezet, po kanë mas pok të i vdekshmëri. Sa ata dëmën kanë shumë dhe ruhet, ata shkën në regullisht e bënë analizet, ata i zakonisht ata i zbulojnë fozën e por, ata i është pa problem dëmën trajtuhet. Të ne, fatë këtë që shpesh, dëmën, është këgja i shpesh të kanceri, përshëmë dhe të meshkuj, që dëmën si zurë strosh, zbulohet shumë vuhën, dëmën, ku ka metastaza, dhe pasaj gjosat janë për dhe trajtim janë shumë shpire. Dhe në shti prostatës, është i zurës. Na i neglizhojmë shumë shpesh simptomat. I mushkrive, pasaj, dëmën, është, fajtë ishtë i mushkrive, është i pori. Po, për dhe përshka këtu honit, dhe Qëtash për ndëgjaj që së përdi sa është e vërdet, po përshijet me syja ajo që keku nuk është që i përdor 24 orë filterat që i ka në përra gjaqe dhe veshojmë vetë rezultatin edhe njës që jetojnë në këto zona ka fushë Kosova e këndej, e ndinë erën e kekut ko pas kohë si dhe mësë në mëngjes shumë, pasi që nuk i përdorim filterat, bile, dhëtë me ja përkujtu në vetit që mi abon një pytje kekut për këta, për qëta filtera, se di që ju kushtojnë filterat dhe përdorimit tyre e kushtan, pse nuk i përdorin 24 orë dhe është e vërtet në vërtet që si përdorin 24 orë. Ndo shta kjo punë edhe për teritorinë e shëndetësisë, ndikon shumë shëndet që mu marrë me kekun. Nuk përbësoj që ata do dojnë, do në gjozë e kanë vendusë që me bokit e doktimin, me hjek në altën, se sta shë kërkush, para që se realisht efektet që i bojnë popullësisë, pas e janë shumë atë baja se sa mund kushtë ataj fitë dhe. Ndikon shumë edhe në gjendën shëndetësorë, popullësisë dhe... Skotë të tim se dhe Prishtina, dalot për ajë të keqë dëvanë raportët me vendet rajonit, se jo veç me vendet
E zhvilluar. E kemi vend, do të thonë për ajër, Prishtina ka më të keqin në rajon. Se Shqipëria, se këto Beogradet, Kushtetit. Se vendet fqinje. Po, fqinje. Se vendet fqinje. Me datën 6 shtator fillon fushata, deri kur? Do më gjatë 7 shtatorit do më do t'jet, sigurisht, por vrapimi është me 6 shtator. Qëllimi do më do që tash gjatë kësaj fushata na me dhe mundësi se cilit me kontribu. Do më dikush të e, se dikush të full, të mojë ligjerata, kemi pas, sigurisht prap, kemi kyqë gjaminjat, kemi mojë ligjerata në për gjaminja. Unë të esë, do më dhënë, esë do t'i full. Po. Dhe pëse këtë njërë të evistë, esë dhe ka full ma pak, po kështu më përgjithsi full ma shumë. Po, edhe pritan me jetë. Spritoj me jetë, si do mos kur... është mirë. Do më thënë që ka milion shanse se cilit, ne do më përmendojmë që me gjashtin e vizdumë, do më dhe me kekin, me gjashtin, që adi që fillu fushota jo në arshme, do më ka me dalë në shesh, një grupi alpin është, ata ka me bo një gjitje në te katedralja, ka me bo një lëshema të jo. Ata bojnë edhe ka me bo një grupë që është një student e mjekësis, është antare, po paraglajdja në këta që bojnë lëshime, edhe kemi bo në shesh, ka me lëshu ata, dhe bënë më lëshu, dhe e mura një informat, ta është të bizdu ka njerë me një informat që paraglajdja në Kosovë, janë shumë njërë, ishin vendi 5 në butë ishin. Apo, a? 5 të ta njën butë, Kina ishe para, Kosovë e 5, edhe paramendo, asë nuk popularizohet qatë shumë, edhe së dija investohet shumë, po sa të avancum ishë paraglajdi Kosovës, krasi me me këtë sport në përbuhë. Ka qenë një punë e madhe edhe Artan Venharit, që para disa vjetë ka vdekë, të më thonë, duke... Të demonstru, fatishtu. Duke demonstru paraglojdin, edhe ka qenë punë e ti e madhe që ka bërë popularizim paraglojdin në Kosovë. Realisht, dhe manë, në zhvillime të i sporti. Dhe manë, kemi bërë me të, me fillu si aktivitet, dhe pas ta kemi posë biseda me gjemota për gjaminja, kemi posta për shkulla, ligjerata, kemi posta katedrale, kemi posta në aktivitetet sportive, dhe dëman qëlimi është me përshqit sa ma shumë pore tjetës, dëman që kemi posta si vjetë një partner të veçanë të kemi Komitetin Olimpik Kosovës, dhe rrështë përmëndojme po disa video informuse për me sportistave të njërë të Kosovës, basketbolistat, gjudistat, nështë atë dikush për tyre, që ata me iftu njerëzit se dëbën ka me posë ndikim shumë që ose dikush shumë a shumë se një mjek janë që i thot hajde bënë e mamografin, kur i thot një idoli veti, ati në fondësit, dëbën që me qëllim që njerëzit më vedisu realisht se vitë në kaluar e 100 të tur, i këna posë 5 raste që në kanë qenë 200. Aje që këna botë tjetër që po besoj kemi lancu në 8 tur, kemi bo një udhë rëfys, qëla është rruga që duhet me njek një femër, kur e bënë mamografin dhe i delë pozitiv. Sot në një liber që ka shkru zonja Violeta, që ka qenë pacientë që është udhëhejtë se renesansës, e ka një liber ajo, aje thot, dhe mon, kur më ka dorë pozitiv rezultati, o doshtë më ka thirë një gruë tjetër që kanë qenë me kancer, edhe kemi pi kafe, edhe më ka të regu që ka dojtë me bon. Bleni kësi perik, se ka më të lejtë për baki perika, bon e këto, ta është paramendoti. Në gjitha procedurat me unë juftu prej personit që e ka kalu. Një gruë që delë sot pozitiv, shpesh, i duhet në gjohë që a e dojtë me thirë një 5-6 veta, që janë të smuta, që ka me bon. Si Nasradini... Që e u privacina jo. Nasradini që kërë ka thuj komën, kërë rëzu pe i dorë dhe ka thonë lej me imra në veç ata që janë rëzu pe i dorë. E qëllimi është për me është një udhë refusi me shku për këtë Kosovën, me qitë në vefashtet komunave, të ministrisë që gjose dilni pozitiv, do të më lajmëru në këtë klinikë. Nëse, si ide mundët me qenë se kom pa në për mediat angleze, për kësilloj problematikash me kryu edhe grupe të WhatsApp-it edhe grupet Facebook-it edhe të WhatsApp-it ku e përkrojnë njën atjetërn me, dhe më thonë, personat që njën ose njën i tjetërin, personat që kanë kalun këto faza, e kom pasi ka grupet të shtazanëve të reja, grupet të personave, dhe më thonë, që jenë në situatë njëjtë, që mundën me lypë këshila, dhe më thonë. Po këtu që është e ma shumë i rëndorë prej personave vetë që kanë kalu e që i kryojnë, po dhe me kryu grupet njërëve që i kanë kalu, kancerin që mundën me ndymu dhe në WhatsApp dhe kështu edhe... Qëllimit dhe më ka qenë iniciativa ju në si drejtëri, a më cëja është të bo si projekt pasa? Jo na më morë aksioni për nëna dhe fëmi. Po, ata janë të e bo për shemëll të shku të bizdu cila klinik, me tregu klinik, qka me morë informata për klinikës, se ata zakonisht atë një shkojnë shumica e tyre dhe me shkun klinik kirurgjistë orakale.
Trarurit. Edhe atje me pas një informat me shkru që shkon, edhe me di që të arë kërpun të klinika, që mes më ardhaj këtë, me ardhën me thirë dikën telefon, po e di që du të me shkru të një kohën e sakt. Edhe pastaj mjeku, e vazhdojnë të që shkote ky, shkote tjetër, e di një rrug ka ka me prit, ku e gjonë dikën informat. Sigurisht pastaj që të du të refus, mu imi marë organizatet e qeveritare, grupet e ndryshmet e interesit që mund të shpërdojnë sa ma shumë, që limje që gjdo grue, cila mund e bënë, që 800 veta, ose 3200 veta, veç në Prishtin që kanë bërë për një vetë, ma morëve me di që në që se ka me pas nevoj, ku duhet me shku ma tu t'i hopi dytë, jo me mbetë pas taj. Me dit procedurat dhe mësë marë papritë, se nga njëherë, sidëmës, nëse del pozitiv, mundi me paramendu gjandjir emocionale që e kanë, edhe nëse vazhdojnë kjo zvaritja që shë konsiderojnë si pacient, të pak të njën të përgatitur prej fillimit për gjitha hopat edhe s'kanë kur gjë papritë, se sa në momenti kur drejtojnë dhe i thonjë jo, kjo arë gabim se dush me shku qëto njëherë, mandej mu paracit këtu, është një loj mandej rezistencë edhe prej pacientve cilë thonjë, jemi me këtë gjendje dhe po du të me usilë. Ata që merën, dhe banë me trajtimin e tyre në fillim, do t'ju dojtë shumë e pas bësa një psikolog. Që përse ti ke thonë një personi që je konë stej së doke, thonë me njerë, hej, ki ka qërgjini, dhe banë atëherë do të sigurisht është këgja një gjendje emocionale që ka njerë shtirë me te kalu letë. Dhe banë gjendje vështirë. Shtirë, për shumë, plus ti me e po të kjo libra, dhe banë gjonë shumë, nështëta që ka shku kjo Violeta që është pacinte, dhe banë për përmenë që ka po publike librën, dhe banë që aje të regonë, kur u dolë pozitiv, dhe banë me kancer, aje s'ka menu mua ka me shpëtu, ka fillu me menu ku me gjithë poret, për me menu trajtimin, mas brengi po trajtimin, dhe të regonë që ka pos rrasë kër e shku me marë seoncat, në Turqi, se ka qenë 2015 me s'ka bosha, se 16, edhe thëtë, s'ko nejtë heqë në Turqia atë natë, ju më këthyme njëherë që me s'me shpenzu pare, sa ma pak me shpenzu pare, që me rujtë paret për trajtemi, jo për komedit e tjere me nejtë. A ka diqka ndryshim në këtë pjesën e subvencionimit e vendimës që mundet me ju japë këtyne personave, a ka diqka në plan? Ne do bandë kemi bërë e përmenda një spoku për qëtu... Se si gjithë mund për përmendim, po edhim që është ta ma të i për një rritës. 250 për qëtu me bleni protezë, që përse i duhet qëtë detalet e vogla, të ashtë të edhe ministria ka bleni një pjesë të borënave, i supporton ministria, sigurisht pa i se kanë fillu, dhe banë me ardhë, dhe banë edhe 5-7 jetë ashtë të shtarë, se se ka posë por ka njëherë përveç avancimit edhe investimeve me mjetët, nuk është do të gjë veç investim mjetët, ka njëherë do të koordinimin mes neve se mund kontribuim shumë, mund njëherë mund kontribuim si cili pej nesh, edhe mendoj që kjo është të rëndësishme në këto fushata që përme kësoj të regojmë se si cili pej nesh mund me dhonë një kontribut të vetin, të cilin sarin të një gjysore përshemull në rjetë në këto aparaturat e teknologjisë informative, mund e bën një veprim me dalë për shpizë me shku me ecja, me shku mu taku me diken edhe e supporton një grup tjetër. E mendoj që këto fushatat e kanë qëtë që dhe... Me vetë disi me diagnoz të hershme me gjitha këto, dhe më thonë këtë këto... Shumë të blera ma, e këtë një ma ica që është, dhe më thonë është të tero, fatikisht. Që sa ata të gjithdojnë me blema ajicën, është online dhe këtu parë është kërë për organizatat e Renesonsës, që një organizatë të grave që janë me kancer gjirit, edhe që ato pasaj supportojnë njënën tjetër, se tregojnë përveç këtyre gjera që përbizetojnë, ato kanë shumë nevoj për vitamina, për vazhdimisht, dëmën për shak, dëmën që efekteve që negative që ka terapia që e morën ato. Mirë shumë, edhe një pytje veç për fund, qysh për funksionan kjo se njerë u falë që barnatorët për jenë kujdestarët, të një prapë kanë me punu njës të 4 orë, tash prapë e pashen a jenë në Prishtin barnatorët, a punojnë me orarët kujdestaris, apo punojnë qysh si pas orarëve të veta individuale? Jo, zakon, tash është një orar i ri, dhe banë që është ndërshu që atë e dikun në pranverë, dhe banë që është rrit një orë. Edhe është bo, dëmën, është aje që ka qenë dëmën në fillim që me pas dilëm pushim, është këthy të ashe jo dilëm e punu një pjesë, ka qenë një pjesë se komunitetit jo shumë, dëmën me qenë korekt, dëmën po kështë ndështë akrikesa dhe kanë fillu me punu dhe dilëm punujnë dhe i nora të imbramje, dhe pas të kujtistaria vazhde për urës 10 dhe në gjesë. Të thënë njërë në distoa për naturë kujtistare, të edhe mundë më gjithë online cilat jënë topënë. Dhe më në di që kjo dilë që është ka pos pak në cite komunitit i farmacisë, dhe se ta kanë pos interes me pos një ditë pushim fatrisit se kanë, por në si drejtëri interesi kërësur që është i publikut, i qytetarve, edhe furnizimi i regull të tyre me medikamente që dilën ose mas një orët caktume. Anje, menoj që i kena dëgjonat bukra kështë si Kosovë, një ndërto është që mund është
nëse ki nevoj një natë të djelen mbrëmje, se të shtunë mbrëmje, kur në vendet e Evropës mbyllën, të pak të një në gjendje ndështa me ofru vetës një Veç aty ki, aty ki implikime tjera. Veç kuptohet, kjo s'është e mirë deri sa si ki implikime tjera se punëtor punojnë nuk paguën për overtime. Por atë po them, sfidave kryesore do të thonë mjekësinë botërore, konsiderohet që është rezistenca në antibiotik. Po. Shumë dhe mendohet që është rritë qa shumë rezistenca dhe ne jem të këthy në periullën që ka qenë para vitit 1928, kur s'ka posa antibiotikë dhe njerëzit kanë vdekë për një angine, për një pesvatimit fytis, s'ka posa. Edhe jem të këthy gati në fazën, rezikshmëria eksiston sot që me u këthy në qatë fazë për shak të rezistenca që janë të këthy. E njera për arsye të rezistenca së është përdorimi i panevojshme e antibiotikëve, e njera për shkacet përdorimi i panevojshme është qasja le. Gosu dele blind vet, kur zvet se po përdur antibiotik, ka qenë një eksperti European Center for Disease Control, edhe është me rru kur është hymë në Prishtin, në një barnatore dhe se ka pytas, a i shqinë se ka pytas pëse po do të antibiotiku. Tha, së më pyti pëse, pësa do më me bledi që ka u shqimur, dhe thotë, pëse po i merë, jo me antibiotik, ta së më pyti që asa ki recet, atë kur s'ka thonë, ma dha, ajo është, këtë qasin që kemë, pasaj përdërimi kontraceptive, Dhe mënë që informatat që është... është i pa kontrolum, dhe mënë përdorimi për shumë i hormonëve pastaj. Të këta që bojnë ushtrime që ka efekte anësorë, që përdorimi hormonëve për shumë të rritë kancerin e disa për kancerin, njërë për kancerin të gjirë, në që se me terapi hormonale, e rritë të rëzikshmëria për kancer gjirë, që këto janë pastaj qështje që ty t'implikujnë, dhe mënë këta... Edhe përsta nuk e lonë, se edhe Gjermanë të këshin mi lonë, se në edhim që shtetë evropiane janë shumë të interesu me punu ata. Por edhim që ka disa fusha ku nuk është puna kriterë që të zhvillën ekonomiki shtetin. Ty të adopësën shtetin, se të kriën smundje, të kriën problematike shtetësore, edhe konsideruat që farmacistat... Po edhe nëse të ne ishin mbyllë në ora 6, prap dhe në ora 6, të ki qasje prap me i marë gjatë të... Jo, në ryshë kontrolohet, do më në gjatë ditës, në ryshë është kurën dhumë e natës, në një natës të e ke një qasje... Unë e kom vrejt vetë që ja kanë fillu banatorit me qenë ma strikte, do më thonë se si duket po kontrolohen ma shumë, tash një hapë që e përdori për çdo ditë, nuk muj me marë pa recetë. Të më thonë, gjithmonë ma lypin recetën, duhet me të rëgu edhe kërë kom recetën, për shamull, matë vjetër se 6 muj, kom pak probleme marë. Një qështë e tjetër që farmacistat konsiderojnë dëmën si persona shumë të rëndësishëm, edhe në gjithë kundë buhet njëra prej arsye pse bëhet orari është që ata me pas një kohë të saktuar të pushimit, se janë vetmet punëtor, cilët gjatë punës tyne mund të rrezikojnë tjetrin. Qose ai punon me orar të shtuar mund të gabojnë bari, e kjo ndodhet në Amerikë, që shpesh me lexu bari, me lexu mirë, ata japin bari, ta ndroni bari, që ekziston rreziku shumë pasaj që me pas për këtë arsye, bot, kuvizim. Plus Gosu, domethënë derisa sot i kthyrën, besoj që asnjë banator, pak banator plotësojnë kushtet me punu 2 orare. Se s'ko farmacisë sa shumë për me posë, se du me posë gjithë mund, sërë të kesh baraturën që jelti, du me posë farmacisën të duhet. Farmacisën aty, po jo veç qëtë pa lidhje. Edhe një sanë tjetër, se thashtë që është për fund, po mu kujtu që thashtë, të na nuk e bojnë shumë farmacitë, ndoshta duhet mu fund në një regulore në komunës e diçka e tilë, ndoshta dhe nivel qëndror. Gjatë kohës kërë kom qëndru në Paris, të më thonë jo kohë gjatë, po diku një 6 muj që kom jetu atje, e dishe prej shajës, jo në kohën qëto shajët e gjelë bërta që i kemi ta gjithdo barnatore që i ka, që ato bile jo në kohën të veçanta për Francën, edhe e dishe që kur është kjo kry që i gjelë bërt i dhezun, është hapër. E dishe që është hapër. Edhe me bo me po në fund atë e të rrugës 500 metra largë, edhe shkojshë edhe dishe sa kësio është hapur. Në Prishtinë, më ka ndodhë, jo kove të fundit, po më ka ndodhë ma herët, zdita është shushë qëndja, po më ka ndodhë shumë shpesh me po një kryshë gjelbër të dhejës, edhe me shku, me thonë, a e gjeta një barnatore qelë, edhe me shku edhe më konë barnatore jam shelë. Dhe më thonë, a ka nëjë mundësi mu vendosë që kërë regullë qysh është për shamu në Fransë, si të më shelët barnatoria, ndalit edhe shaja jashtë, që mu ditë pej distancës, është qela jo. E kemi pas një orarë dhe më që ka qenë online, edhe kemi mundu që për mes ti njerëzit me hyme drejtë dhe ti të ka qitë edhe ku është barnatoria qelë. Por, kemi pas që pasaj janë disa pengese që o konë fështirë me njerë me apliku mas disa vite, mas të u të ka qenë të nguhën sistem që shtu i pa kontrolum, dhe për shumëll të ka ndodhë me orë njeri për shumëll shumica atyre që vinë natës, në më të shukuhu. Janë shumica të komunave tjera. Orë njëri për klinit që e Prishtinë në sënë gjo mirë, e ta është paramendoj këtë thonë në rrugën C, në që të asë është barnatur, edhe ajë është me të këtë. Pra ndaj, jenë gjithë modalitetet tjera, dhe mëndë edhe kjo rritja oralit edhe pse për një orë ka qenë, ka një një orë, është të regu që dhe mëndë e ka po qatë diferencën edhe kjo puna e djeleve, dhe mëndë edhe ka qenë dhe mëndë një tjetër sfidë që
Ndodhë veshtë të na me shkutin natën, ndodhë me natës një institucion shëndetësurë me onë s'kakit, bërë dilblejë. Dilblejë më bërnatore. Me ordaj pej një komunë në shumë të lartë, me onë një skinë në emergjensa dhe ato se me konë kështu në... Me ndodhë, prandaj, një konë disa qështje që do ashtë mi morë parasysh, por në besoj që tashtë me nëci nuk ka ankesat njerëzën. Qo se s'ka ankesat njerëzën, në besoj dëmanë që po funksionon mirë, domthonë, s'uni asnjëherë s'mui me rehatu të gjitha, domthonë, dhe unë besoj që ministria ashtu e bën, e ka bën një draft, nuk e di pse s'fillon zbatimin që ka bën në nivel gjitha nivel të gjitha komunave se edhe ky ka qenë një problem tjetër. Ti e bën që e ka bën Prishtinë, Fushkosova s'ka pas orar. Ati një komunë që 200 metra i ndashin dy barnature, se në kufit Prishtinës ishë një ona, kjo tjetra një 200 metra ma në Fushkosovë, një ona punoj kje, kjo në Fushkosovë s'punoj kje, dhe i shëdaj problem, duhet më bo nivel të Kosovës, dhe besoj që pasaj standardizuhet, dhe realisht është shumë e rëndësishme ne me kriju nën kontrol shqitin e borna, për asy se është një farë, fatisht jam helm, në borna të jam druga, fatisht, edhe hem në kanë... Me qenë helm, nëse kesh përdorën. Faleminderit shumë, Izat, për këtë që të konë klasi më të pasë në studio dhe me ditë tu. Faleminderit edhe, dëse që dhe ju si vjetë keni më bërë pjesë e kësaj kampanje, dhe më kemi... E kur përmendën këto probleme shëndetësore, përmendën më dhe maherët që është në kancerit që ka shumë persona që edhe mundën më mbyllë dhe mos me dalë prej shtëpisë, tash në dëgjova një lajmë rrugës të më thënë në një radio, ndërkomtare për persona sportista tash që janë, të më thënë me nevojat veçanta, ose me aftësit kuvizume, që tash marim pjesë në olimpiadë, në këtë olimpiadën që ndodhë pas olimpiadës së Parisit, me olimpiadë veçantë, por njëherë nuk kanë mujtë medaljas prej shpizë, të më thënë se që është shoki madhështë kur marim vesh që e ka ndonje lëngim të tilë. Po, pytja...